7 minuta dhe Stefano Masinit është ngjitur në skenën e teatrit Skampa në Elbasan me regjinë Driada Dervishit. Drama bëri bashkë emrat e mëdhenj të aktorëve shqiptar si Ylka Mujo, Luiza Giovanni, Zamira Kita, Olta Daku. Shfaqja, e cila i përshtatet realitetit shqiptar, trajton dinjitetin dhe të drejtat e punëtorve. Ndonjë aty 4 orë, por gjëja më e rëndësishme ndodhi vetëm përpara. 11 punonjëse të një fabrike tekstili duhet të zgjedhin nëse do të pranojnë kërkesën e punëdhënësve të tyre për të shkurtuar pushimin me 7 minuta, një kërkesë që ato e shohin me plot dyshime dhe që i ndan në grupe. Mes frikës për të mbajtur vendin e punës apo mbrojtjes së dinjitetit të tyre, punonjëset ndajnë problemet dhe shqetësimet e tyre me njëra tjetrën, duke arsyetuar në lidhje me vendimin që do të marrin. Është një emocion shumë i bukur, siç e thate ju, është një tekst i jashtëzakonshëm, një tekst i cili na flet shumë, një tekst bashkohor, por që duket besoj i pa kohë, sepse është një temë që është pikërisht ajo temë që besoj të gjithë e mirë kuptuan edhe reagimet ishin kaq të bukura. Flitet pikërisht për dinjitetin njerëzor, atë të cilin për hir të ndoshta disa klauzolave të vogla çdo ditë neve tolerojmë nga pak, humbim pak nga vetja, tolerojmë pak këtu, pak atje, dhe ndërkohë kuptojmë se sa vlerë kanë këto pak për të konsideruarit një qenie njerëzore. Aktoret Adelina Muça dhe Zamira Kita ndan emocionet që përjetuan gjatë shfaqjes, duke shpresuar se mesazhi i shfaqjes të ketë arritur si duhet tek spektatori. Shumë faleminderit publikut të Elbasanit, faleminderit teatrit që na ka mirëpritur. Është një shfaqje e cila përcjellje zakonisht shumë emocion, jo vetëm tek publiku, por dhe tek vetë ne aktorët. Është emocion sepse është lufta për dinjitetin njerëzor. Nuk është lufta që bëjnë këto 11 gra edhe vajza në këtë fabrikë, por është lufta e gjithë shoqërisë, jo vetëm shqiptare, por dhe asaj botërore, për të ruajtur dinjitetin e vetë dhe për të fituar atë të mirë materiale, për të patur jetën më të bukur, për të fituar me të drejtën e vetë, me atë që na takon. Spektatori Elbasanas dhuroi duartrokitje për kastin e 11 aktorëve, të gjitha vajza dhe gra, të cilat përsollën mesazhe përmes artit.